Fillimisht zemra, me ndje, emocion, ndjenje, kështu. Mandej mendja me vendos me marrë vendimin e bindshëm. Mirë mëngjesi, mirë sot në telefon. Mirë sot. Mirë sot, çka e ke ul zanin sot? E kam ende vajzën në gjumë, hala s'e çu, e kështu që nuk po foli me zë më O, qysh të Foli bëri? me të vogël. Foli me të vogël, mirë sot, qysh je? Tash çu se kam me shku në kopsht. Mirë mëngjes. Alo, mirë mëngjesi. Mirë O, mëngjesi. mirja, po? Po, O, sa zanin na më leki më i mire. Faleminderit. Po dhe ju gjithashtu, ju dhe ma mirë, madje, na knaqet, a, me mëngjes. Faleminderit. A je zgjun A krah keni sot? fjetë mira, kafet i kryet, po. Gati po. Edhe Gati po kanë më naj pru tjera të i mire, po te a e ke pi Po, kafen zemër? sigurisht, po dhe une, po, në ora 7. E hershme po. te. Disponim je, po dokesh. Po, mirë. Mire, Mirë, para se më lidh te tema, bën më ta bëni pyetje kështu të sinqert që ju pyeta ma herët, më naj po fytyrat mua dhe Jehonën. Cilla menon që është të shkru me dikon, kallzona drejt, se e kemi bo si bast kështu. E më keni ngushtu. Se po dojna me ju pyet juve, pak a shumë na tregun që ma shumë Jehona, Jo, kështu që unë vish dashtë Unë ju Jehona dhe mu, a feshebre. Jehona po më do që janë mërë këto paragjykime, moj. Sa më i paragjykime menime tona janë të lutna. Edhe, u kërku një Mendime mendim tinte jenë me dhe paragjykime, kur nuk janë të vërteta. Faleminderit Edhe, mire që e na. the si menim. Kështu atë pëlqej Faleminderit, tema. faleminderit. Po, kalojmë. Zemra apo mendja, Po. kush duhet vendos për jetën? Mhm. Mirë do të ishte mu koordinu të dyjat. Fillimisht zemra, me ndje, emocion, ndjenje, kështu. Mandej mendja me vendos me marrë vendimin e bindshëm. Ai që është më i miri në favor të personit ose dhe çiftit të tjerave rrethona. Dhe në përfundim po biem që mendja është ajo që vendos. Po, definitivisht unë kështu mendoj. Çka po don më u bind, qysh don o i mire më u bind që ke Jehona, kisha bedin one. E one ke sak që ajo që dishta me thonë. A po na dëgjon mire? Ndalje, mirë, e ka ndalë, më duket. Alo? E ka ndalë si E ka duket ndalë. prap, besoj na thirr. Dhe në të njëjtën kohë kemi një telefonat tjetër. Mire? Po, se na u ndërprej. Unë ndërpres Po. sepse kemi edhe telefonata të tjera që na Po, bëjnë me nuk dije i po marr më gjithsesi. kohë. E qartë, Jo, mos nuk i marr tanin. kohë. E, Kështu Kënga thonë, të ka mike, okej. më ke mike, shyrit e beluni, në ndërkohë, nëse i bjen U, vend po ndonjë mire, varg. të përqafoj mire, je shumë e mirë, faleminderit shumë. Alo, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, mirë sot në telefon. Mirë sot. Mirë sot, dhe çka e si ke je? ul zanin sot? E kam ende vajzën në gjumë, hala s'e çu, e kështu që nuk po foli me zë më O, të qysh Foli bëri? me të vogël. Foli me të vogël, mirë sot, qysh je? Tash çu se kam me shku në kopsht. Mos fol me të madhe. Se pe qenë qikë. S'ka det, nuk Hajde ka mirë sot det. e folim që shto, prit se ka interesant, mirë sot, a je qu? A që kra tjatë. Po po jem çu, të pi një ujë jam. Që ka i të pi? Ujë të pi. Vje më i kafe. Shumë sot që Zonja, qika, mirë sot, që që kena qëto, a, shumë e Po, fort na. jonë, që kena qëto, shumë se tu flej qika. Zonja, mirë sot. Mirë sot, dhe na thirr prap, se nuk e di çka u bo, do me thonë. Se një Allah, që se telefon. o- Alo, do a i tu lidhja. një më Po. mirë sot, e? Ai të një moj. Ku qa u bo me A telefonata? kemi prap? A është pëlqeta apo mirë sotja? Alo, Mirë mëngjes, Mirë mëngjes. bukuroshe, O, mirë mëngjes. A, pejonja. o, pejonja jonë. apo janë. A, që e nisa me mësu edhe one. A, janë ishe me mësu edhe ti. A, Ani mi do one për ti, men. Më thonë Hajde, që Po, shpejt e çka po shpejt menon? pejone, Po, se dërgoni kena shumë kryesor. telefonata. A i dirigjon krejt, kush? truni, A, mendja. mendja, Ah, faleminderit. mendja, kryesor. 4 me 2 më doket. Unë që shtu e mendoj edhe dje bashkëm pas rast, me ndigju një mjek Shqipëri, me Alketa Vejse unë. Truri nga një kryesor, i trupit, ajo i dirigjon gjithat, edhe Faleminderit. zemrën shumë, edhe Pejona. krejt. Pejona, faleminderit. Faleminderit shumë, sepse Ata kemi ditën e Të mirë. përshëndesim, kënaqu, shijoje çajin, se ti e pin çajin.